Nuk e di nëse jeni gati ju, por ne jemi gati për lojën e re. Loja e re. Atëherë shumë shpejt në lojën e re, rregullat I dini tani është që të dërgoni një numër nga 1 në 100 në numrin ton në WhatsApp që është 069 442 8873. E nëse ju jeni ata njerëzit me fat që dërgoni numrin e dur sot, atëherë do të bëheni subjekti I interrogimit ton. Interrogimit. Po, do kalon nga prokuroria. Mirë se erdhët në hetuesi. Është një numër I madh, mund të themi. Keni bërë të gjithë që hyn në hetuesi ka një çerë të qeshur. Gjithë janë super të lumtur. Sikur kishin asgjë për të bërë sot, e ke parasysh? Është një premte si gjithë të tjerat. Vjen nga spaku, ka pasur në trafik, ka gjëra ca tendra, po s'ka problem. S'ka problem fare. Kështu që vjoni ti dërgoni këto numra tani e shikojmë se ç'ndodh më vonë. Ma thon drejtën. Ai po tash. Ani nga hetuesia. Prit se janë çik pushim. Jo, ka gjëra. Dhe gjyqjet që shtyhen pafundësisht nuk e di nëse ju bën përshtypje juve kjo. Un jam profan nga çështjet e kësaj. Po më u shty mungoi avokati. Po pra, pse s'dalin ata? Ata ndërkohë ata janë burg ata të shkretët. Ato janë ditë burgu të tjera. Nuk e besojnë dot dhe nuk është e vërtet. Do akuzën ndon mbi ta, nuk është e vërtetë, dhe marrin kohën e tyre për ta menduar. Mendojeni mirë, se mund të duhet. Shumë mirë. Okej, kemi gjëra për të bërë. Zonja e Zotrinj, doni që të dëgjoni një këngë? Kemi një këngë nga keni atë këngën e mrekullueshme që ka dalë tani? Me kapak. Sa e bukur është ajo? Perfect. Dhe dëgjuan për herë. Ajo quhet kënga me kapak, me qira fjala, e kam të shkruar këtu. Kështu që miq. Miqesha. Ja, se po më thonë priti minutë. Un moment. Tani e kemi. Dëgjoni pak të këngën. Është hiti I momentit, zonja e Zotrinj. Bjeri. Okej, telefonat. Ora, mos I Bjeri. Për pak e qelloj. Kemi telefonat. I ra për pak. Bjeri. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Ku po me kapak, ku pa kapak. Mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Tani ti do flasësh vetëm herën e tretë. Atëherë ti do flasësh vetëm herën e tretë. Atëherë ti do flasësh vetëm herën e tretë. Tani, fol. Alo. Po, mirëmëngjes. Po ku je? Na dëgjon apo jo? Nga telefoni na dëgjon. Dëgjoj me shumë vëmendje madje. Atëherë nga telefoni na dëgjon. Dhe mos u ngatro me radion ose televizorin se të mund vi me vonesë. Okej? Po, blendi. Okej. Shumë mirë. Si quhesh? Valbona, ky emër I marr nga lumi, po? Është vërtet. Çfarë bën ti Valbona, me se merresh? Blendi punoj. Si të çfarë punoni se të tërë Punoj punojnë në një kompani, jam thuaç educator në një kompani. Pra një lloj edukatore, një lloj mësueseje. Po, të themi. Po shumë mirë, po këta të kompanisë janë të pa edukat apo çfarë? Janë shumë të edukuar në fakt, por në një lëmi të caktuar ka nevojë për pak akoma më shumë edukativ. Dhe ju kontriboni këtu. Edukacion. Po, edukacion, education. Diçka tjetër të veçantë në jetën tuaj? Sot kanë ditëlindjen. Urime dhe 100. Shumë urime për ty. Shumë urime për ty. Shumë urime për Valbonën. Shumë urime për ty. Faleminderit Valbona dhe gjithë të mirat. Atëherë, sa vjeç mbushet sot Valbona? 54. 54. Po çfarë numri dërgove? Dërgova numrin 83. 83 ishte. Ska gjë Valbona, po se do ftillohemi prapë. Po pse nuk nisem ditëlindjen tënde sot 54-ën me që Nuk e di, me intuitivisht ajo. Bravo. Zoti ka dashur që të flasim bashkë sot si dhuratë për ditëlindje. Bravo Valbona. Bëre mirë që dërgove 83-shin. Shumë mirë. Tani kemi një pyetje për ty që nuk është e vështirë. Jo, nuk është e vështirë. Dhe kjo është për të fituar ose dy gjëra, do thosha, jo ose por edhe. Do të fitosh një kupon nga Optika Shqiptare Gjermane, që ka vlerën e 100 eurove,
Edhe unë dua të të dhuroj edhe librin Në mbretërinë e akullit. Ua, Blendi, faleminderit. Që kam përkthyer vetë. Dëgjova në hyrje, madje dëgjova dhe ku ishe i ftuar diku dhe po e mendoja që do vija në panajër edhe ta bleja. Ja, nuk ke nevojë. E vlerësoj shumë. Nuk do kesh nevojë. Por vetëm duhet përgjigjesh sakt, Valbona. Se do ta urreja sigurisht gjitha kjo të na shkonte dëm, domethënë. Edhe unë në fakt do përpiqem kam dhe pak emocione. Okej. Atëherë nuk është e vështirë. S'ka gjë Valbona. Mi kalojmë bashkë emocionet. Për të gjetur koordinatat gjeografike në glob, përdoren paralelet dhe meridianët. Dhe meridianët. Valbona. Është Valbona Meridianët. Fitoi Valbona për ditëlindje, ja një dhuratë e vogël. Dhe edukuar. Të lumt Valbona, të lumt. Kështu që e ke fituar të dyja, edhe librin, edhe kuponin prej 100 eurosh nga. Faleminderit shumë. Është dhuratë për ditëlindjen për të sa ka shumë ditë. Vetëm lulet mungojnë. Më kemi sa nuk ju kam afër. Sepse jam duke përgatitur për kolektivin u bëj çdo vit petulla në Valbona. Një kek. Valbona. Se përvitshme në kompaninë për ditëlindjen time kjo. Po kalon sot Valbona. Mund të lësh këtu te Arena Center. Sheshin në Tereza numër 1 në Tiranë. Këtu do jem për ty. Dhe për petullat e tua. Shumë kënaqësi që folëm edhe qindra vite të lumtura. Ciao Valbona. Sa më bukur. Të mbar dhe ditë të mbar në vazhdim. Gëzuar Valbona, ditë të mbar. Faleminderit. Faleminderit dhe Blendi, ciao. Ciao, de nada. Ç'na bëri me ato petullat? O ç'na bëri me ato petullat? Mirupafshim.